Pavarësisht të rikëthimit në qëndër të vëmëndjes mediatike dhe politike dhe qështjes të koalicionit PDK AAK, zyrtarë të këtyre dy partive mohojnë të ketë ndo një në këtë drejtim. Adem Grabovci, shefi grupit parlamentar të pdk PDKs, thekson për mediat në Prishtin se nuk ka ndo një zhvillim të ri. Për shdo koalicion të mundshëm apo zgjerim të koalicionit, vendimi do të meret në organet e partis, shtoj Grabovci. Si pas ti, koalicioni aktual për momentin është i qëndrueshëm dhe është duke funksionuar. Në anën tjetër edhe zyrtarë të AKs deklarohen se gjërat nuk kanë lëvizur, ndërsa kujtojnë se një koalicion i tillë është i mundur vetëm nëse lideri i kësaj partie Ramush Haradinaj do të jetë kryeminist. Krujë Kryesia e AKs nuk e ka trajtuar asnjëherë çështjen e koalicionit. Është e vërtetë se po përflitet për një gjë të tillë. Nuk e dim se sa nga këto spekulime janë të vërteta, por unë e di që ndrymimin e AKs dhe AK-ja mund të hyjë në koalicion vetëm me Ramush Haradinaj kryeminist, ka deklaruar Meljate Tërmkolli, antar e kryesisë së AKs. Për disa kohësh në Prishtinë përflitet mundësia e krijimit gjatë vjeshtës të një koalicioni të rindërmjet Partisë Demokratike të Kosovës dhe Aleancës për Artmërinë e Kosovës.